Drejtuesi politik i Partisë Demokratike për zgjedhjet e 25 prit, për qarkun Durrës, Edi Paloka ka zhvilluar takimin e radhës me banorët në zonën Arapajt, ku ka gjetur rastin të falenderoj qytetarët që për 30 vite e kanë mbështetur këtë forcë politike, duke theksuar se me Ramën tashmë janë bërë hapa pas në zhvillimin e vendit. Një qeveri që për 8 vite na la minimalisht na la në vend në mura. Asnjë hap s'kemi ecur, asnjë ekonomi, as në arsim, as në shëndetësi, as në integrim, për kundrazi. Ka vënde ku ne jemi këtyre brapa. E kaluam për një moment atë renditjen e turpit, do të quaja unë, si vëndi më e varfër i Europës, kur qeverisë e Partia Demokratike. Nuk ishim më vëndi më e varfër i Europës. Liberalizum dhe vizat, ju dhamë dhe mundësi shqiptarë të vizit. Dhe gjitha këto sodën, sigurisht, njërat e tyre. Ky në rikëthejo e kërmërishë, sot jemi prapë, vëndin me e varëfër i Europës. Po kjo nuk është tjetë që është një renditje, që është jenderi. Puna është i këtë e vuen për ditë. Në kryetari Partisë Demokratike preku gjithashtu edhe temën e largimit të turistëve dhe shqiptarëve drejt vendeve të Europës, në lloj si në vitet 90 për shkak të varfërisë. Këtë arritje të qeverisë e cilsoi me ironi si të vetmen gjë në të cilën jemi në vendin e parë. Përsa i përket programit të paraqitur nga pala kundërshtare, në kryetari Partisë Demokratike e cilsoi si një tullumbat që lëshohet gjatë zgjedhjeve, pa fantazi ku premtohen vetëm aeroporte. Por ne kemi edhe një program, jo si Rama, që deri lëshon në fund fushatës sa tullumbatse, e deri pak. Është bërë edhe qesharak, edhe i mungon edhe fantazia, apo edhe të mashtrojnë nuk di më, edhe aty ka shkëpu, edhe kujtoj që ikën e thot aeroport, ku aeroport. E ka bëj, ka mu Shqiprin me aeroporte. Drejtuesi politik i qarku Durrës për zgjedhjet e 25 prit për Partinë Demokratike, në përfundim të fjalës së tij, e quajti fitoren si hapin e parë të ndryshimit dhe se më tej duhet u jepet zgjidhje qytetarëve për problemet e shkaktuara nga qeveria Rama.